U akuzua për të kaluar të errët, reagon Albi për herë të parë pas daljes. Në puntatën e së shtunës, konkurenti Albi Dhima ka vendosur të largohet nga programi. Shkak i largimit të tij është bërë përballja e tij me Alesian, ku tha se familja e saj ishte interesuar për Albin dhe kishte mësuar diçka për të kaluarën e tij. Ndaj donte t'i jepte fund njohjes pasi thotë se nuk është treguar i sinqert me të. Me sa duket Albi vendosi të largohej pasi nuk kishte shprehur asnjë pëlqim për vajzat e tjera. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë ditën e sotme i ka vendosur të flasë për herë të parë pas daljes, lidhur me situatat e krijuara. Me që ka marrë shumë mesazhe lidhur me të kaluarën time për të cilën u hodhën shumë dyshime të pabaza nga një vajzë në fjalë. Dua t'ju them që e kaluara ime është e pastër dhe pa asnjë precedent penal. Por ishte vetëm një mënyrë për të manipuluar situatën të cilën vetë ajo e krijon dhe tentoi me anë të një forme të dilte e lartë duke hedhur baltë mbi mua. Gjithsesi, koha do të flasë për të kaluara dhe të tashmet e gjithsecilit nga ne. Respekt dhe shumë faleminderit të gjithëve për përkrahjen, dashurinë dhe mesazhet e panumërta që më keni dërguar. Ju dua, ka thënë Albi në storin e tij.